Ka ditë të vështira, ka lodhje, ka prova. Por çdo hap që hedhim na afron më shumë me qëllimin tonë. Të jesh studente ushtarake do të thotë të mos dorëzohesh, të jesh gati të udhëheqësh, të jesh gati të mbrosh. Zgjodha akademinë jo për të treguar që mundem, por sepse besoj tek ajo që dua të bëhem, lidere, ushtarake, pjesë e një ideali më të madh se vetja. Këtu nuk na shikojnë si vajza, këtu na shikojnë si studente, si të barabarta, sepse forca jonë nuk matet me peshë, matet me përkushtim, me vendosmëri, matet me guximin për të qëndruar të fortë në çdo situatë. Gati, tu, qëndër, dero. Që të vogla na thanë të jemi të kujdesshme, të jemi të buta, të qëndrojmë në vendin tonë. Por asnjëherë nuk na thanë që vendi ynë mund të jetë përpara rreshtit. Ne komandojmë, me uniformë, me përgjegjësi dhe me guxim. Jam e ardhmja e Forcave të Armatosura të Shqipërisë.